Arritëm kështu edhe tek pjesa e fundit të këtij edicioni, apo në rubrikën tonë të pathënat të kësaj jave. Adelina Tahiri pësoi aksident, kur do filloj VIP shpia. Të u takurti me videoklip të ri, këto e shumë të tjera ndjekim vetëm pas pak. Adelina Tahiri ka postuar në Twitterin e saj një foto mjaft të dhëmshme, ku shihet e mërzitur pasi që Theodorën. Shkaktari këtij aksidenti që pësoi Adelina ende nuk dihet, por shpresojmë që në të ardhmen të afërt Adelina të largojë argjirin dhe infuzionin nga duart e saj duke rikthyer me një foto plot jetë. Edicioni 8 me radhë Zhurma Show kësaj here u mbajt në Prishtinë. I veçantë ishte kodi i veshjes për ndër të 100 vjetorit të pavarësisë së shtetit shqiptar. Ky eveniment u drejtua nga çifti Mihri Ebraha dhe Naima Vazi. Bukur, apo jo, të gjithu pan të kënaqur pasi që pothuajse askush nuk humbeti pa u shpërblyer. Akcizat edhe kësaj here ishin të paevitueshme. Ndërprerja me energji elektrike, mikrofonet e pak e mos koordinimi me sallë ishin ato që i dhanë lezetin kësaj mbrëmje. Për dallim nga vitet e kaluara, kësaj here zhurmë nuk u dëgjua. Të gjithë ju që për një kohë keni qenë në pritje të fillimit të reality show The VIP Shpia 3, tani pritjet kanë marrë fund dhe së shpejti edicioni 3 do të filloj. VIP Shpia do të jetë prezente edhe në Klan Kosova që nga data 22 tetor deri më 26 nëntor. Ku përmes Klan Kosovës keni mundësi të ndiqni për mbledhjen e ngjarjeve më interesante ditore të të gjithë të pranishme në këtë reality show. Atë që ju do të asgjeni fitues, shpërblim do të ketë veturën Audi A3. E prezentues për rreth një muaj së bashku me ju do të jenë Albana Osmani dhe Shuki. Shikim të këndshëm. Përderisa dikush zgjedh VIP shtëpia për të qenë më afër me publikun, Teuta Kurti zgjodhin që të realizojë një klip të ri. Ajo që do të ofrojë për publikun është një këngë balad e titulluar Arushi, por tema që do të jetë prezente është një dukurim mjaft negative në shoqërinë tonë. Klipi është në përfundim sipër ku pjesa kryesore e tij është filmuar në Qendrën Kulturore në Mitrovicë. Mysafir special në klip janë Edon Ramadani në piano dhe Ilir Tolaj në gitarë, i cili njëkohësisht është edhe tekstshkruesi. Përveç kësaj, klipin premier do të mund ta shihni në edicionin e radhës në Prive. Sezoni veror ka mbaruar, për me këngë klipe të reja s'po mbetet keq as edhe fillimi sezonit vjeshtor. Stine, këngëtari nga Shqipëria, është në përgatitje të klipit të ri. Javën që vjen ai do të arrijë në Prishtinë ku së bashku me produksionin Urban Graphics do të realizojnë klipin e këngës Dua dhe Zdua. Klipi sipas produksionit do të sjellë një stil më ndryshe i cili do të realizohet i tërë në stilin amerikan. Grimela shqiptare Suzana Halili tash tutje nuk është më beqare. Ajo beqarisi dha fund dhe është në lidhje me një nga parukierët që siç duket punojnë së bashku. Suzana, uri me lidhje re dhe shpresojmë që së shpejti të kurorëzoni dashurinë tuaj. Angela Martini nuk po ka të ndalur. Tani ajo është cituar si femra më e bukur e muajit nga revista GQ në versionin meksikan. Martini sipas revistës është cilësuar si një femër që nuk i ka frikë pozimet para kamerës me pak rroba. E pasionin kryesor ka modelimin me rroba banjo. Mos harrojmë një gjë, revista GQ është ajo më e respektuara dhe më e famshmja për gjininë maskullore anë e mban botës.